Në emër të grupimit të rithemelimit të Partisë Demokratike, Luciano Boçi tha se denoncimet e ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj vërtetuan akuzat e ngritura nga formacioni politik që ai përfaqëson dhe se s'pak po bën koka turku në emër të Edi Ramës dhe Erion Veliajt. Arben Ahmetaj faktoi se mbrojtësit kryesor të vjedhjes së shekullit janë Altin Dumani, Arben Kraja dhe skapistët e tjerë, cilët korruptuar nga Rama Veliaj, shkartisën dosjen e vjedhjes së shekullit. Duke u kujdesur të theksoj se opozita nuk shfaqëson Arben Ahmetajn, Boçi e inkurajoi të kontribuoj për drejtsin. Dje ai vërtetoi me zërin e një socialisti se vendi udhiqet nga një band narkopolitike që kanabizoi vendin, e shpopulloi, e korruptoi atë funde krye dhe sot kontrollon çdo pushtet dhe institucion. Luciano Boçi ftoi qytetarët të reagojnë dhe të nisë aksionin politik kundër majorancës dhe qeverisë.